U gjobit pasi the orën policore veprimi gruas ndaj policit po bën gjiron e rjetit. Një oficer polici është pezulluar pas një skandali cili është regjistruar nga kamerat e zonës. Mësohet se një polic në Peru është filmuar duke puthur me një vajzë, ndërsa thuhet se kjo e fundit kishte shkelur orën policore kundër Covid. Si shihet në pamjet, polici afrohet dhe puthet me gruan që kishte shkelur rregullat. Gruaja mundohet ta bindë zyrtarin që të mos e ndëshkojë në këmbim të puthjes dhe polici e pranon. Polici pa identifikuar u detyrua të largohet përkohësisht nga vendi punës ndërsa autoritetet në kryeqytetin peruan Lima po zhvillojnë hetimet lidhur me rastin. Ibero Rodriguez, zyrtar për sigurinë e qytetarëve, ka thënë se Luis Molina e ka marrë vendimin për ta pezulluar menjëherë këtë polic. Peruja është në mesin e shteteve më të prekura nga pandemia në Amerikën Jugore, ndërsa që nga fillimi i pandemisë në këtë vend janë shënuar mbi 44.000 viktima dhe raste që kapin shifra të frikshme.